kuptimi. Se jo, kanë qënë të shumëta statuset që kemi parë në rjetet sociale që kanë ngëlluar, në fakt në nderë të Ismail Kadares, por dua të theksoj pak pikërisht ato fjalë të përzgjedhura për një ditë si kjo, apo një ditë si ajo e djeshmja, kur mësua edhe lajmi për Kadaren, farë një dita e një korrikut. Tek libri shënimeve, që ishte ditën e sotme tek homazhet, çfarë zgjodhët të shkruanit? Sepse kujtua, ju njeni për forcën e fjalës. Faleminderit. Në fakt, më mbetet ajo që unë e kam dëgjuar edhe nga qyteti imi i rritjes, Gjirokastra, gjithë kombi të mbetet hua nga e ardhmja në të shkuar. Sepse Ismail Kadare është shkrimtari që përfaqëson për mes verbit të tij shkrimor një adresim të gjithkohshëm të kulturës shqiptare dhe të identitetit shqiptar. Nga pikpamja e valencës dhe kryesisht peshës specifike të mentorisë së tij, ai mbetet i papërsëritshëm dhe unik, jo vetëm për ne, por në mënyrë të veçantë për gjithë hapësirën shqiptare. A ka patur persona që këtë ditë duhet të heshtnin, por nuk e bën? Zakonisht protokollet janë të thyeshme dhe shpesh të parespektueshme. Shqiptarët nuk kanë ndonjë kulturë për respektimin e protokollit të vdekjes. Dhe kjo është një kritikë që ja bëjmë vetvetes. Në shumicën e veprave të Ismail Kadares, kjo gjë pohohet si një kumt, por jo si ankesë. Dhe në ditët e sotme, ai natyrisht që s'kishte si as ta adresonte kritikë dhe as lëvdim. Por ajo që është më e rëndësishme është që pjesa më elitare dhe më përfaqësuese e shoqërisë shqiptare në gjithë hapësirën e saj demonstroi një homazh të sinqertë, të fisëm, mirënjohës, sepse sot është dita e mirënjohjes, asgjë tjetër nuk vlen për Ismail Kadare. Por ne në këtë bisedë do të ndalem në disa pjesë të ndryshme. Kadare dhe diktatura e lakuar në fakt, më së shumti unë do doja ta diskutonin dhe ta analizonin bashkë, si qëndron ky raport. Në literaturën shqiptare Ismail Kadareja ishte një arsye madhe dhe njëkohësisht një protagonist që e shenjoi si antropologji raportin e shoqërisë dhe individit me diktaturën. Por në mënyrë të veçantë është një arkitekt shkrimor i moduleve të diktaturës. Aq më tepër një diktaturë aq tipike sa që ishte ajo e komunizmit të Shqipërisë. Nuk gjen një shkrimtar të dytë në hapësirën e letrave shqiptare që ta ketë signifikuar kaq shumë diktaturën në thellësinë efektuale të saj dhe jo vetëm thjesht në arkitekturën ndikuese të saj. Dy prej librave më të shenjuar të tij, siç është Nënpunësi i Pallatit të Ëndrave dhe Piramida, dikur ajo është botuar me titullin Piramida e Keopsit, po pasaj u botua Piramida, janë, mendoj unë, domosdoshmërisht dy libra referent për këtë që sapo pohova, për të parë tipologjitë dhe specifikat e regjimit diktatorial në Shqipëri dhe të ndikimit që ka ky regjim mbi individin e në shoqëri, aq më tepër mbi botën dhe psiqikën e intelektualit të shoqërisë. Vendin ishte një vend i vogël dhe shoqëria gjithashtu më e vogël. Në këtë pikpamje dhe pasojat që mund të linte një diktaturë e të zgjatur në kohë janë më të mëdha se që mund të ndodhin nga pasojat që la një diktaturë e tillë shëmbëllane, aq më tepër që ne morëm nga tjetër kund alter egon e kësaj diktature në hapësirën. Dhe prandaj Ismail Kadare shpesh është përqasur me Aleksandr Solzhenitsinin, por në fakt nuk ishte një Solzhenitsin, sepse ai ishte i vetë mjaftushëm si Kadare. Vepra e Kadares është përkthyer në jo pak po 45 gjuhë të botës. Në kënd vështrimin tuaj, cila është ajo vepër që e bëri të njihet botërisht, apo që pati forcën, fuqinë më të madhe? Vepra e parë ishte generali ushtrisë së vdekur, por pastaj pasuan vepra të tjera, të cilat pa dyshim u pasuan nga kryevepra e gjithnjohur e tij e kronik në gurë. Këto janë dy vepra atipike që e lartësuan në raportet e analizës letrare dhe filologjike me shkrimtar global si që ishte Kafka. Madje për kështjellën, më vonë, u fol në një mënyrë të tillë për krahasimin. Shumë prej shkrimtarve tashmë klasik të letërsisë botërore krasohen për specifika vetjake të me Kadaren ose anasjelltas Kadareja me ata. Por kjo nuk do të thotë se bëhen krasime të vendosen në të njëjtën kornizë. Jo, kjo është një qasje e gabuar dhe shpesh interpretime të paragjykuara. Ismail Kadare nga shumë prej kritikëve më unik të botës së sotme, sidomos në shekullin në cilin ai jetoi, është vlerësuar si një figurë unike e shkrimtarisë botërore.
dhe si tillë nuk ka arsye për komentet të tjera. Për qasjet, natyrisht ben duke pasur parasysh atë që unë e konsideroj modulin e letërsisë krahasimtare, midis një vepre me një vepër dhe një autori me një autor, por për veprat e tyre dhe për kontekstet shoqërore dhe politike. Pse jo, edhe për ndikueshmërinë që kanë mbi shoqërinë dhe mbi lexuesin e përbotshëm. Ismail Kadare është pak më kompleks në raport me letërsinë shqipe sepse nuk është vetëm i gjykueshëm nga lexuesi kombëtar, por tashmë është i gjykueshëm nga lexuesi botëror ndërkombëtar. Këtë bisedë gjithta bëjmë në formë të përzier, ndaj edhe mund të diskutojmë pak edhe në raportin e shkrimtarit dhe të njerëzit. Ismail Kadare, shkrimtar, por edhe njeri. Ndalim pak tek pjesa e paragjykimit. Mund të ketë patur paragjykime të shumta edhe për qenit apo ikje në Paris të Ismail Kadares. Kadare, Parisi, Tirana. Ky trekënd është si ka qëndruar dhe si ka qenë në harmoni apo jo? Jo, nuk e si të jenë në harmoni, sepse ikja në fund të viteve 80 dhe në fillim të viteve 90 e Kadares në Paris.